Dashi. Yjet do t'ju krijojnë ambientin e përshtatshëm për të përjetuar emocionin e dashurisë. Ju do të jeni pasionant dhe të ngrohtë. Në planin financiar do të bëni më shumë shpenzime. Demi. Jeta në çift nuk do të jetë ajo që do t'ju shqetësoj sot. Ajo do të jetë ngrohtë dhe bashkëpunimi do të ekzistojë në çdo moment. Financat do të jenë të mira, prandaj bëni disa investime. Binjakët. Jeta sentimentale do të jetë animuar dhe pasionante. Përbeqaret ka mundësi të lini një histori shumë e këndshme dhe pse do të duket si kalimtare. Financat janë të favorizuara. Gaporja. Venusi do të bëjë më të parezistueshëm dhe më joshës. Tundimet do të jenë të mëdha, por nëse jeni në çift, duhet të tregoni kujdes. Në aspektin financiar do të bëni disa gabime. Luani. Aspekti afektiv do të marrë drejtimin e duhur. Problemet që do të keni pasur kohët e fundit do i rregulloni. Nëse keni pasur ndonjë pengesë në aspektin financiar, sot do të favorizoheni. Virgjëresha. Nëse jeni në një lidhje, askush dhe asgjë nuk do të mund ta destabilizojë jetën tuaj sentimentale. Do të flisni për gjithçka me partnerin. Në aspektin financiar do të keni të ardhurat. Peshorja. Sot nuk do të keni komunikim të mirë në aspektin afektiv. Beqarët nuk do të kenë shumë mundësi të takojnë personin ideal. Planetët do t'ju ndihmojnë që të bëni investimet që dëshironi. Akrepi. Falbekimi të yjeve jeta juaj në çift do të jetë harmonike. Mundohuni të dy ta zgjeroni rrethin shoqëror dhe do të ndiheni mirë. Tregoni maturi në planin financiar duke ulur shpenzimet. Shigjetari. Jeta juaj në çift do të jetë në ekuilibër sot. Do të jeni të sjellshëm dhe të përkujdesur ndaj partnerit tuaj. Në aspektin financiar flisni me profesionist se sa të menaxhoni buxhetin. Bricjapi. Kujdes nga influenca negative e Uranit sot ju që jeni në çift. Shmangni me çdo kush diskutimet mbi tema delikate. Ju do të tregoheni strikt që të menaxhoni të ardhurat tuaja. Ujori. Planetet nuk do të ndikojnë as pak sot në lidhjen tuaj dhe ajo nuk do të ketë asgjë të veçantë. Beqarët do të jenë sharman dhe joshës. Ju do të jeni të vendosur për të bërë investime të reja. Peshqit. Djeli do i bëjë më magnetik ata që janë në çift. Do të jeni karizmatik dhe me charm, por do keni të vështirë të qëndroni besnik partnerit. Në financë, planetët do t'ju favorizojnë.